Opozita nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet për pushtetin vendor nëse nuk largohet kryeministri Edi Rama. Ende nuk ka një vendim politik për bojkotin e procesit të 30 qershorit, por nën kryetari i Partisë Demokratike, Edi Paloka, e bën të qartë se demokratët nuk do të hyjnë në zgjedhje pa u plotësuar kushtet e tyre. Nuk ka zgjedhje në Shqipëri pa u larguar Rama dhe pa u krijuar kushtet më të përshtatshme që zgjedhjet janë të tëra dhe të ndershme. Sipas Palokës, emërimi Damian Gjiknurit në postin e sekretarit për çështjet elektorale në Partinë Socialiste është një më e keqe për fatin e zgjedhjeve. Sinjal më të qartë dhe më të kuptueshëm për ne, për qytetarët, për institucionet ndërkombëtare, për ato që duan të shohin, nuk ka. Damian Gjiknuri është koka e dosjes 184. Është njeriu që u ngarkua me zgjedhjet në libër dhe që është kapur, është në gjithë regjistrimet që ka prokuroria, si njeriu, si ministri që është marrë me shitderen e votës. Paloka ka komentuar edhe apelin ambasadorit OSBE-s Boshart për zgjedhjet lokale. Si ka mundësi që 20% e votave të blera nuk e ndryshojnë rezultatin, sepse i bie në i parlament me 120 deputet, i bie 28 deputet. Dhe 28 deputet që i ka marrë majoranca nuk e ndryshojnë balancin, nuk e ndryshojnë rezultatin e zgjedhjeve. Pyetin edhe për këto, basi u japin përgjigje. Vendimi i Partisë Demokratike duket se gëzon mbështetjen e të gjitha partive aleate, pasi kreu i agrarëve, Agron Duka, i cili ishte i vetmi që kishte deklaruar se do të merrte pjesë në zgjedhjet lokale, ka ndryshuar qëndrim. Kushdo që mundot të mos e shoh bën gabim, sepse e thellon më shumë krizën dhe jo e zgjidh atë. Kështu që ne në këto momente mendojmë që Shqipëria ka nevojë patjetër të zgjidhë krizën. Dhe nuk është shumë rëndësishme fati i agrarëve, por është shumë rëndësishme zgjidhja e krizës politike dhe si pasoj arritja e standardeve në zgjedhje. Sinjali i parë për bojkotin e zgjedhjeve lokale u dha një ditë më parë kur Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim nuk dorëzuan emrat e komisionerëve që do të përgatisin procesin zgjedhor të 30 qershorit.